Mi sa quando che sconci Amazon? Allora. Pa tjetër. Po. Vi certo duashti. Erda. Sì, mi sembra. Mëngjesme. Mëngjes, Ted. Apo du të thras gjatë të dush? Po, më mirë shef, me ndoj. Okej, nëse të eksiton. Jo. Ah, Sarova. Faleminderit shumë për trëndafilin. Dhe vetë nuk do të kisha zgjedhur më të rrush se kaq. Nina, është festa e gruas edhe të gjitha ju vajzat e morët nga një trëndafil sot. A, hapu dhe të futem. Dëgjom, arsyeja që të kam thirrur sot... Nuk ka nevoj fare. E di? E di? Po, madje, jam shumë dakord. Si e dakord? Vim që është vendimi më i mirë që ke marrë deri më sot. Falë, më duket se nuk jemi duke u kuptuar bashkë. Ndërsa unë duket sikur jemi duke u kuptuar çdo ditë më shumë. Nuk kisha bërë asnjëherë vaksinë ambientet e punës, por nëse ti do, sepse si thon të mençmit, ka gjithmonë një herë të parë. Më fal, të lutem, ulu aty dhe më dëgjoj. Ah, mos u bëj kaq i egër se më aq truri. Të lutem, ulu aty. Dakord. Atëherë, po i bie shkurt. Më them, ti bie gjatë? Më dëgjoj, të lutem. Sot në mëngjes është bërë një mbledhje me bordin. Dhe duke pasur... Kapa. Për shkak të situatës së keqe financiare, ata janë shumë të vendosur të bëjnë shkurtim. Më fal? Çfar? Më vjen keq. Më vjen shumë keq, nuk është në dorën time, Nina. Janë të vendosur që do bëjnë shkurtime. Prandaj doli duke qarë ajo. Prandaj pra. Jam i detyruar të marr çdo njeri këtu e ta njoftoj për këtë gjë. Por nuk do nisin sot shkurtimet. Ndaj doja që ta dije. E kuptoj. Po Big Bazë do bëhen këto shkurtime apo vlerësime? Në bazë të vlerësimit të punës. Tek emaili fundit vlerësimi për punën time ishte maksimal. Pikërisht, pra, pikërisht. Ndaj ndryshimet nuk do ndodhin sot. Por më besoj që situata është shumë keqe dhe ata do bëjnë shkurtime. Sidomos për njerëzit që rrinë kotë dhe japin vetëm urdhra dhe nuk bëjnë asnjë punë. Kuptoj. Besoj se kjo nuk ka lidhje me... Me çfarë? Ti e di shumë mirë me çfarë. Ah, jo, pa absolutisht jo. Ajo që ndodhi midis nesh nuk ka lidhje me punën. Madje ti e di shumë mirë që je më e mira në punën që bën në sektorin tënd. Dakord. Pra, praktikisht nuk duhet të shqetësohem, por teorikisht po, sepse asnjëherë si dihet. Asnjëherë nuk i dihet. Okej. Okay. Mirë, pra, nëse nuk ka diçka tjetër, shef, mund të largohem? Jo, ka dhe diçka. Merë këtë dosjen dhe bëm një raport, sa më shpejt. Dakord. A, Nina. Po, dosje tjetër? Jo, në qofë se do t'a dish emrin tim t'i gjatë, është Teodor. Teodor? Po. Se, s'të pëlqen? Jo, më pëlqen shumë. Qa t'i bëm? Di gjyshi edhe ma vun mua emrin. Gushtime. Mirë pra, tet, unë, shef, këshu, Dori, Teo. Okej, lërë fare, po iki. Ne, iki të bëjtë tonë. Ja, se. Po. Në lirë. Jo, mi jo, akoma të apartamenti ati është. Nuk di. Me gjithë e një ditë që e takova Nikun, më dukë si çuditshëm. Më tha të ta me Linda, mos kime rak. Ajo pun do zgjidhet vetë. Se mora vesh fare të mdrejtën. Në base kam bërë dhe fjallë, së djetë. Kur jetë me Ninën,
I na as butonin e lavatricës ditën dezi. I shkreti djalë. Dhe i ke tërën të bëjë gjithë punë të shpisë. Dhe i ke të akë majtundës. Tefta, vajzës time ja kam pësuar që të gjitha gjërat. Është në mos kime rakë në asaj fare. Fare. Shiko të ndën ti. 100 vjeqë, bën pazari, bën dhe drekën dhe ja qonë dhe në shpi. E po si e në 100, 30 nuk jetë, tefta. Shoferi? Po ka shofer goca jote? Ah, që nga ngritëm dhe ty. E po në e thuajmë të fëta se gëzojemi për fëmit. Ha. Aha, bravo, bravo. Nina mirë është në punë, mirë, shumë mirë është. Dëgjo, kur e ke atë dozën e dytë vaksinës? A e bëje tani. Thuaj dhe ati shoferit të vajzës tënde, na qoj në Durrës, të shijojmë një peshkë buzdetit, për qef. Ah, s'pas ka leje. Përse vetëm për Tiran ka leje e? Ah, e mora pes. Emi mirë. Ajde në shpinë time, bëju një bjurek, edhe flasim. Okej? Okay? Ajde të pres. Jefsha shoferin. E pas kam mbyllur. Sa se më dëgjoj. Mi tefta. Dosja është gati. Ty a sill? Okej, okay, më njëherë. Më falë, lutëm, mund të përdorë, sepse ma kërkon shefi urgent? Po, pa tjetër. Falem njëri. Të lutëm, mund të ashtu për shpak? Super. Faleminderit. Atëherë, këto janë të gjitha materialet që më kërkuat. Po, faleminderit. Lëri aty se i shoh vonë. Këto do t'i shihni vetëm ju, apo jo? Po, pa merak. Do i shoh vonë. Faleminderit. Asgjë. Okej. Okay. Atëherë në qofë se nuk keni gjë tjetër, mund të largohem? Po. Alo? Po? Nina? Po? Dakord. Dakord, do e njoftoj unë. Ju falenderoj. Nina? Kërkojnë ata të bordit. Mua? Edhe mua. Të pak të mzdojem vetëm. Si që farë të bëjë, mësë... Duhet marrë në i blok të mbaj në i... Nuk besoj se do të duhet në bashkëninë në një. Gjithësësi, hajde, mos të vënojnë. Shkojnë, mos kipri, hajde. Sa do ishtë Tiran? Se di, maksimumi një javë dhe kthehem. Që ka që pak? Gocën e lash me Andin, a ju detyrua të marri leje nga puna, unë kam filluar punën e re, kështu që... Se shë thjesht, më nuk e shë thjesht. Se se marrë vesh pëse duhet të mërzitëm unë, nëse Nina pëlqen një tjetër. Më falë, shpirë, më falë, se kisha më falë. Kjo kuptohet, gjithsesi po të thoja që... Për një javë duhet të kthehem në Athinë, sepse kam ardhur vetëm të rinovoj pasaportën. Andi si jesh? Gota? Mirë kanë qenë. Di që më ka marrë malli për ju? Asa na ka marrë malli neve të kthehemi. Goca rritet, ka filluar me ato kërkesat e veta. Mirë. Isha mirë më dhe unë isha mirë, të betohem isha mirë. Sa s'dija gjë isha mirë. Momentin që mora vesh, që Nina më ndonë dhe më shumë se sa si shok, mjëri krimbi. Miri krimbi jam bërësi idiot tani. Së mendoj për asgjë tjetër. Kjo kuptohet.
Na edhe kur mora vesh që do vije ti, e disa u gëzova për Zotin, më erdhi kështu si dhuratë nga qielli. Sa mirë bëre që më more. Je vetmja që mund t'ja besoj këtë bisedë. E për më tepër ti ke studiuar edhe për psikologji, kështu që është perfekt. Oniku, unë kam studiuar për psikologji krahasuese, ishte vetëm një kurs 3 mujor. Po, oh? Oh, për më tepër studimet i bëra për gjeologji minjer, a shekë parasysh ti? Po. Çfarë është kjo psikologjia krahasuese? Kjo është një degë e psikologjisë që studion sjelljen e kafshëve. Po mirë, si jemi larg. Të kesh të vështirë të më kuptosh. Shikoj edhe atë nuk është që e bëra tamam, se unë kisha edhe punën tjetër në atë kohë. Se hape një qendër terapie ti tani. Jo, qendër kërkimesh bërthamore. Unë hapa një qendër masazhesh. Aha. Si po ecën? Ha, sa mirë po ecën. Ka falimentuar e mbylla. Kuptoj. A shkojmë pak deri aty? Se çka kanë? Po është i kishë, inshallah gjej një prift të falem se. Aha. Mirë shumë që unë kemi. Nëse, po të thoja që kam hapur një biznes tjetër. Është për ushqime dietike me bazë lulesh. A di sa ecin në kryq? Falimentoj edhe ky. Ua, zoti madh, je shumë optimist kështu si natyrë. Lezetshëm, je gjithmonë kështu ke qenë. Do ulemi në çike stoli para se të ikim ke kisha? Hajde ulemi. E ti si mendoj unë, Oniku? Njeriu duhet përpiqet gjithmonë, pavarësisht sa herë dështon apo falimenton. E kishe me mua? Edhe për ty e kisha, sigurisht. Ti thua që unë përpiqem ta fitoj Ninën? Nëse diçka brenda teje flet edhe të thotë se ti vërtet e do, sigurisht që po. Shëndet? Unë sa i tjetëri e bërë më të lumtur. Ti do përpiqesh ta bësh më të lumtur sa i tjetëri. Ose është ka që thjeshtë edhe ti tani. A, një ku të bësh di këtë lumtur është gjëja më thjeshtë në botë. Se di më duket shumë e përfshirë, më duket sikur... sikur më ka haruar fare, sikur jam inekzistent komplet. Unë them që komunikimi i zgjidhë të gjitha, fol njërë me të. Me që tha? Se ti i merë vesh ta. Ta që s'po të merë vesh, kërën dashuria, po është egoja që është lënduar? Mund t'jetë dhe ego. Kështu, Nina, Teodor, nuk kemi shumë kohë, ndaj po kalej direkt për në temë. Si që dini, ne jemi duke bërë ca ndryshime, dhe jemi duke bërë ca shkurtime në staf. Më fali, pa dashur t'ju ndërpres, por gjithë departamenti është njoftuar edhe Nina e di, kështu që. E vërtet, sot ma komunikoi zotin në drejtor vendimin dhe... dhe isha vetëm t'ju them që jam e lumtur që kam punuar këtu dhe respektoj çdo vendim që ju keni marrë. Nina, bordi e di shumë mirë çfarë vendimi do të marrë. Madje për më tepër, bordi analizon çdo gjë në detaj dhe në intensitet, kështu që le të kemi besim. Parove? Po, më falni. Nina, nuk e di si do të presësh, por... Ju lutem, nuk dua të vijeni fare në siklet, sinqerisht. Jam... Ne duam që ti të jesh drejtoresh e departamentit të Thesarit. Qëfar? Qëfar Thesarit? Departamenti i Thesarit. A vend ka qenë bakant, si që dini, dhe Teodori e ka ushtruar atë detyrë në cilësinë e rezervat drejtorit. Po unë? Po ju do të kryeni këtë punë bashkë, si që një të akorduar në mbledhjen e fundit të bordit për të arritur objektivat tona të përbashkëta. Jo, vërtet, unë jam e shokuar, nuk di fare se çfarë të them, jam... Ju falenderoj shumë për këtë mundësi që më dhatë, shpresoj që nuk do t'ju zhgënjej. Kjo është një periudhë prove, të cilën shpresoj ti ta kalosh, kështu që jemi të lirë, nesër na pret një punë e madhe. Okej. Faleminderit. Po falë të do atë raportin që ta kërkova. Po, patjetër. Ose faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe kjo i duaj te ditë shkret sot. Thank you.
përveç kësaj më duhet urgjentisht një garderobë re. Bësh për shopping. Okej. Ua. Fal një sekond. Çfarë? Fal, çfarë është kjo? Ktu lejohet parkimi. Është parkimi punës. Ah, po i dhe gjop dhe bicikletës. Më fal, do më thënë ti që nke të shumë, nuk e di, do më thënë. Puna mbar, puna... të lutem, zotri. Edhe një gjop kësaj shtyllës, dhe i vësh? Ha, zoti madh. Gji, hajde urgjent më merë se ta di se vdes dhe nuk e lëviz makinën që këtu. Kam një ide më të mirë. Pse nuk vjen marrësh makinën, se të betojmë kaj sa kjo gjoba jote ka kushtuar. Po i ve, gjop dhe skutrit? Bravo, bravo, ti e, nuk e di. Të lutem më gjobit celularin, sepse këtu nuk lejohet parkosh celularët. Urdhro, po pres. Ha, urdhro. Mirëmëngjes, o trëndafil me ves. Është pak pas dite, o Berta. O... Mirëmëngjes, o pas dite me ves. Aha. Që po bën? Ja, po... Një sekund se po merë Dado në telefon. Dado? Më Dado, po ku shoh një sekund. Ua. Alo? A zemërsie. Po, po, sot do të na vinë për darkë fëmijët e Bastriut. Po, më thëmë. Do të vinë ty se unë kam punë. A që punë kam, ojti sa nuk e ke idenë. Plus që kam gecë edhe në trafik. Uaui, uaui, uaui. Më falë dhe mërë se sa po i hapë rrugë një ambulancë. Hiku, hiku, hiku. Po, i bjo për të ngrëmë dhe ledzoj diqka. Po qarë, që libri ke aty afer? Jo, mojti si 50 jetë e grejtë, jenë të rezi. A sa të jo, së është vëllimi dytë. A di që ka i këndoju më mirë një këngë. Edhe për shdo gjë, merë në telefon Bastriu, në? Mos haro. Falem deri, zemër, qao. Oh, thank you. Nuk e ke idem sa e vështirë është të jesh nën në ditët e sotme. E pra, imagino sa e vështirë është të jesh një nën e ngecur në trafik në ditët e sotme. Bravo! Edhe i them Niko, gjithmonë, që vetëm ti më kupton, po si s'mo besoj njerë, si s'mo besoj. Mama, që po bëni? A, nuk e ke idem sa po më shion të kjo gota verës për para se të vjeti. Mos haro, se vetë më thirë në telefon. U me ma, si dhe diqka, zonë njëshu, sa po bëni, mëse në shpife? Pse më vetëm ju keni hale? Më ka dal një thi një gjokës me. E kishe në mëgjes? Jo, nuk e kisha. Në mëgjes isha djali ri. Të një bëzdite u bura plak. Po të rish me Bertën, thi një është brenda ditës. O Berta, mama, shiko pak. Hajde s'ta shikoj. E ke diku më poshtë. Po, ik ta një se po të shikoj. Një sekundë. Ja, aty, aty. Jo, jo, është kjo tjetra. Bënë të shumë i 2 metra për një qime kaq. Do Selena, ja, urinove tani. Iku, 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 kaq. Ne heqim e tufa dhe nuk bëjmë kështu, Selena në tamim. Urinove, u bre djali rritani. Do një gotë verë. Po pa tjetër, Silja shefes një gotë verë dhe e targu në më që të më vitë. Më thuaj, pëse më thire? Që ma probleme kej që mund të zgjidhi shefja? Po, të lutëm se kam një problem shumë serios. Më duhet të rujot i këthjelët më japi mendimin për të punë, sepse jam në një kolaps, nuk e ke ide. Duke të të njohur mirë, po të them, mos u përpiq të korruptosh njerëzit për të sjellur punët e tua. Në rregull? Po, seriozisht e ke ti moj? Po. Të lutem shumë, më kërko falje për këtë që sapo the, se për ndryshe nuk të flas më me gojë. Më premton që do të flasësh me gojë nëse nuk kërkoj falje. Të premtoj që këtë qimin e memos do ta hedh në gotën e verës, po nuk më dëgjove. Edhe e bën, të betohem që e bën. Okej, okay, më fal. Më thuaj. Tari, problemi është i Ninës? Me shefin e saj. Po ti nga e diti? Po ti nga e diti? Ua, kë ofendon ti mëj. Më kalon në gjë pa marrë veshë në bërë. As mua nuk më shpëton gjë. Ne bo. Do më thënë vetëm mua më pas ke shpëtuar, e? Por e ti, bolti! Ua. Tani, ata të ty, atë natë, kanë fjetur bashkë. Vënë që?
Ua, jo po, në kanë gjerë ne që me zi bëm sparkatën, lam nam. Na sparkat, as kaluç nuk bëm. Po ngele ti majt kaluçit. U, kaluçit. Hajde këtu hapi qik doçka të vogla, hajde. Këtë e ke nga unë sot, po të qeras. Dil jashtë blendo një këna të errët për thinjat e gjoksit. Falenderit shumë, Berta. Hajde. Shumë falenderit. Falenderit, ti. Qa. Nuk e djerën bashka, jo, që nësi ka, problemi më shumë është e Niku, që e halën e Nikut më shumë se sa të Ninës. Se që ka Niku? Po se mi që ka Niku, nuk e pja të ditë në mëgjesë si ishte bërbrerë, asë nuk kuptoj fare që a fliste, fliste kotë në kotë. Se që ki që ditë? Po shumë i që ditë qëmë. E për më të e për pasë mëgjesë si të nga ditë, mas ditë e erda prapë këtu. E që e ta Niku në vetë në fare, në lokal, filika. Si dhe shë që ditë qëmë, ishte i hutuar. Dhe më vonë erdi maj linda, mame Ninës. Tizja? Prosit një qaj, ku në kaj. Edhe di qëfar i tha? Ha, Moniku, si shumë i çuditshëm po më dukesh këto kote fundit. Mos vallë, ke rënë dashurime ndo një vajzë që s'po ta vajë. Fix e jemi tokë. Do më të nëse e ka thënë tezja ime këta, Niku e ka ngrënë. Ua, po, po kote s'ta citova të ta maj lindën o. Jo, nuk gabon kur. Asë që bëhet lavë. Cheers. Ndo shta ke dridu. Masa kishtë më shlënduar egoja se. Që e sigur që s'ka më rënë dashurime. Kam rak për njërë nga që kam shumë gjanë, kaj. Ose njërëzit kur bjerë në dashuri, vetëm flasin për atë person, vetëm mendojnë për atë person. Ska një një fare... Shqesht që është i meraku, këton, kaj. Kam merak për të, sepse Nina është... është... sa e fort, është aqe edhe brisht. Këton, beson kolaj. Kur përqenë diqka, apo dikë... I shkon diri në fund, ndimon shumë, është njëri që është aty për ty edhe kur ti nuk ke nevojë. Edhe pa ja kërkuar fare. Tu si është edhe e drejtë, edhe nuk e frikë sa mund të bëjë diçka të gabuara. Janë të radhë një zdicininat në ditën e sotme. Prandaj unë thjesht nuk dua... Nuk duhet ta humbas. Nëse unë... Se ti e do? Duke zemër, më shkon kjo ngjyra? Tani mbaret se çfarë lentesh ke vënë sot. Mandhe ti. Shikon, që ti je brenda, pse nuk i merr gjitha ngjyrat? Në fakt, pse nuk shikon ndonjë gjë për vete? Mendon se mund të më shkojnë këto? O Nina, mbasë unë nuk marr vesh nga kompjuteri ose nuk marr vesh nga pajisja për barkodin. Ama marr vesh që me veshje të tilla e bën një femër të ndihet shumë seksi. Ta një mërë që kë... Celularin? Pa, edhe jepi drejtim. Gati? Pa. Wow! Pre vepër! Prik! Super! O, sot! Wow! Super! Super! Kshu tri që kshu që të më duke forma kshu? Aha! Kshu bukur! Hihi! Thank you! Ndërko! Aha! Shife njerë këtu? Mendoj se do të rri perfekt. Aha! I gëzoni! Falim derit! Në fakt, për këtë puni morëm. Thank you!
Nina, e di kush është ëndra ime në sirtar? Jepi, hapi sirtarin dhe më trego. Të bëj pushime në qendër tregtare. Sa u vonua dhe kjo, zot. Kushmi? Kryetari bashkisë. Me të rishkurte, apo? Po, me emo, moj, kush? 2 minuta largë e qovat binte ditë 4 orë. Ua, Me qëse, një sekund. E, e papa me jamë. O, zot. Shim tërtë kam thërë, mos ma le lokalin vetëm. Po nuk e lash vetëm, Moniku ishte Berta me Kelën. I keni shpra, mos ma le lokalin vetëm. A që pëtër për kur është Berta këtu? Avashti, avashti, mos ma qaj shumë halin, se unë kur nuk dalë pa furnizim e vete. Miku, mire? Nuk e kam e ty. Memo, dhe një tjetër. Hela, që të thash? E di sa zilit kam? Do doja ta kisha trurin tënd vetëm njërë në ditë. Po mirë, këto celularët, tre celularë, nuk mund t'i eqësh dot? Që t'kem dhe unë mundësi që të... Merja ato dy telefonat edhe futin kraskoto, Nina. Masa serioze kjo... Po për qëfar duen këto celularë, se kuptoj? Nuk janë të mirë. Kujt janë? Mos je kleptomane. Janë të prindërve të mi. Aaaa... Pata, me qëpar komunikojnë? Bidesa të. A? Apo me plumba? Në fakt, Onina... Nuk komunikojnë fare. Po qëfar bëjmë? Nuk komunikojnë, Onin, se janë darë. Kanë darë pasurin? Bravo! Po jo, pra, Onina, janë darë, pra janë divorcuar, zemër! Seriozisht e ke? O shpirt... Kuj ti, por edhe dhurat për përvjetorin e tyre. Mos më thuaj që ke çuar në strip club. Unë kam të ditë që nuk flej fare në shtëpi, po flej makinë për festën. Fal, zemër, nuk e dija. Nuk mund të më. Isha isha një ditë. Samir i ke thënë. Samir, dëgjoj tani. Tani, do të qoj Nina ty në një super lokal, me një super barist dhe do pim dy super koktejle, mirë? Dekord. Edhe mos arro, qëfar do që të ndodhë, mua do më kesh pranë. Mirë. Okej, dekord. Shqipëshe ti, je motra ime vogël. Po, Niku. Niku. Ah, Niku, Niku është motra madhe. Oh, përsa ko jam para Nikut. Okay. Dhe muzika. Knaqe, shumë po. Bukur të batuta fundit ishte. Ej, përshëndetje grupi. Atëherë, Memo, dy super kokteile për mua dhe për Gjin, dhe çfarë ka marr pjesa tjetër e grupit? Paguaj unë. Wow! Sa ne qef që kemi sot? Po, sepse kam një super lajm. Dhe s'doja t'ja thoja në telefon. Haj se kërë në dashuri, se e morëm vesh gjithë. Shqyrë, se shpëtuam dhe ne të pak të në seram nga kembë të top, lartë të poshë duke të kërkuar të burë. O! O, Kila, që fa ke? Nërë shiatik më kapë ndo njerë të këmba. Edhe Bertëm. Edhe ti, Berta? Mua më kapë rralë e për malë. Atere, po mendoja. Përshëndetje. Përshëndetje, si e mirë se erda. Mendova, mund të muftoj edhe mua, me që po e feston ngritjen në detyrë, po. Ngritjen në detyrë? Në fakt, nuk është se përbëja ndë i fest, sepse sigurisht që do të kisha ftuar. Në fakt, do t'ju kisha ftuar. Memo, të lutem, një qumësht të ngrot. Faleminderit. Sot më bën drejtoresh të thesarit. Vërtet! Urime, zemër! Urime, zemër!
fakt, Nina është vajza më përkushtuar dhe më aftë e departamentit, kështu që e meriton dhe. A, drejtor. Është kënaqësi që do punojmë bashkë. Faleminderit për mua. Urime. Mirë, më falë atëherë, po shkoj. Jo, desha të mos ikësh sepse... Një po vequmëshë. Falni, si jeni Niku? Sa nxitova për të ardhur. Ka ndodhur gjëja më e çuditshme në botë. Kur ishim ke liçeni bashkë, ti ke marrë telefonin tim dhe unë kam marrë telefonin tënd. Erdha të ta sjell. S'shmene. Let's rock and roll.